Po ne qështë kemi pa gjithë herë i shohëm edhe sot. Asnjëherë korporata energetike e Kosovës nuk, po flasë për menazmentet, nuk ka qenë jashtë politikës. Edhe sot janë me... Jashtë ndikimit politike. Jashtë ndikimit politik asnjëherë nuk kanë qenë, edhe sot janë të tillë. Këto e kuptojmë edhe jemi pajtu me këto. Mirë, po kesë menazim e quaj ato kur dikush nuk e respektan një të drejt të ligjshme të punturit dhe punturi shkon përmes gjykatës, e merë me komatat të drejt, e merë me përmbarim, e merë duke pagu seancat gjytësore, e merë duke pagu padi për avokat, gjitha i pagu në këto fajtore, dhe në këtë rast mu pëmdoket keq përdorim dhe shpenzemi mjetëve të kompanis pa nevoj. Ne kemi kërku edhe në takimin e fundit që punëtorëve me ndrime dhe punëtorëve që kanë vendet me rrezik, t'ju paguhet ato në mënyrë që tashëtutje mos të bëjnë padi të reja. Po cila është përgjigja? Përgjigja... Nuk mund jetë vetëm arsytim të paktën, se pse nuk zbatohet kjo? Arsytimi është se duhet me gjetë një kompani të licencume për me bo vlerësimin e riskët rrezikut. Dyqysh mu më doket shumë absurde. Kjo kompani e licencume për vlerësimin e riskët rrezikut nuk është gjetë që prej vitit 2019 që është ligji punës. Kjo çështja e pagesës e fundjavës sukur po ju duket që Parlamenti i Kosovës ligjvendësin këtë rast e ka mbo ligjin keq. Po ju duket, po jo, që po ju duket, po ata edhe po tentojnë me ndryshu, duke ndryshu kodin e punës, sepse në kodin e punës, mërë me mend, e kemi që punëtori me ndryme si fund javë të jetë ato punëtori, ato ditet mas ndrymit të rejtë. Ne, në ndrymin e tretë, kur punojmë, punojmë nga ora 23 deri në 7. Dhe ajo ditë nuk mund të konsiderohet si ditë pushimi, se ti ke punu 7 orë, a që ma lagë si fundjavë, se fundjava o fundjavë, është unë dhe djelë, nuk ka kërkon bëhet ndryshe. Po të na, ne kekë, po dojnë me ndru edhe fundjavën, se ligjin nuk po di ka mirë, ata ligjvendës se sigurisht s'kan ditë me bo ligjin, edhe na duhet me bo një diska tjetër. Edhe këtu, kodi punës në shpërputhje me ligjin e punës nuk guxon në asnjë mënyrë me kanë. Mund të jetë më i avancuar, ama në drejtat e punës nuk guxon. Mirë, për këtë kompaninë t'ju rishtroj një pyetje.